Mbështetjen që Bashkimi Evropian i jep Shqipërisë për mbylljen e negociatave brenda vitit 2027, ambasadori i BE-s Silvio Gonzato e cilëson një ofertë të rëndësishme të Brukselit për vendin, teksa ja dorëzoi krerëve të shtetit Begaj, Rama dhe Spiropali. Rama tha se vendi do t'i plotësoj detyrat. Minatorët në protest para kuvendit për statusin për dhe kushtet e punës dëbuan deputetin e PD-s Edi Paloka kur u afrua të bisedoj me ta, ndërsa Bardhi tha se PD-ja ka dëgjuar kërkesat e tyre dhe kanë përgatitur një projekt ligj që do të dorëzohet ditën e nesër. Deputeti e PD-s Elda Hoti, e cila njëherë futi benzinë në kuvend dhe njëherë disa shishe me lëng të papërcaktuar u thirr këtë të njëjtën nga SPAK. Ministri i Brendshëm tha se përgjigja se çfarë kishte shishja e fundit të deputetes nuk ka dalë ende. Policia ruante 24 orë lokalin ku treja më parë i vun pistoletën në kokë Karlin Bushatit, ekzekutuar dje në Shkodër bashkë me Hamzalicin. Policia vendosi 24 orë patrull në zonën pranë lokalit në pedonale dhe këshilloi Bushatin të ruhej. Viktima e atentatit mbeti një kalimtare dhe rëndu plagos burri sa një ditë më parë. Nga përplasja 2 mjeteve, një fëmijë 10 vjeçar humbi jetën në fshatin Pajov të Peqinit. I mituri ishte në trotuar, kur makina aksidentuar humbi kontrolin duke hipur mbi trotuar ku ndodhej 10 vjeçari. Shoqërojnë dy drejtuesit e mjeteve. Buxheti i shtetit do të kishte përfituar më shumë para nëse euro dhe dollari nuk do të ishin zhvlerësuar në nivele kaq të larta. Në projekt buxhetin 2025, Ministria e Financave thotë se vetëm nga kursi i buxhetit humbi 120 milion euro. Rritet në 155 numri jetëve të humbura nga përmbytjet në Spanjë, ndërsa orët e fundit alarmi ngrihet në Barcelonë. Ekipet vijojnë të kërkojnë për të zhdukur nëpër Balt dhe Rënoja.